Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi dhe mirë Bianca. Mirëmëngjesi dhe mirë se vini një tjetër video. Këtu jemi në disko se Bianca po ja bën dritave fa. Ne u zgjua me këngët e Adelina e Ismailit me Marion. Edhe tani jemi veshur, do bëhemi gati dalim. Mario më në fund mbas një 2 muajsh. Ha Banta? Jesh Banta? Do qefem. Mario më në fund do qefem. Come on, mami, let's go. Mario do qefet, unë do dalë tek një qendër tregtare që është aty afër Marios. Ti hedh një sy, është e voçkël, nuk është se ka ndonjë gjë. Po kemi dhe një Lidl, kështu që mbasi të qetet Mario do blejmë sa gjërat në Lidl. Do it again, Banta. Wow. I kërzorzosh, hec mami, hec. Hajde, hec mami. Filloj babi të kërcej o zot, hajde. Është qeth Mario, duke vetja bukurosh tashi. Filloj Bianca me të qame. Hello donkeys. Mommy. Mommy, can you say the? Hi. She's too scared of all animals. Who's Vera? Oh, Vera. Qa është kjo? Unë, jo, nuk dua. 7 pound një buk me salcice, mo ta bëjnë shpiun. Blen një vrushtër tani. Po luajti Mario një loj që është thjesht, domethënë hedh një pound atje dhe zgjedh 3 letra. Fitoj shishe Vera. Fitoj shishe Vera, s'del pa fitu majmuni. Bianca na e zuri gjumë dhe do pim një kafe tani. La. Erdha ulan kafe, edhe unë këtë gruan e ndiqja në Instagram sepse i të këshilla gjumi për fëmijët në Instagram. Normalisht bënte edhe webinar, po unë s'mora me pjesë në jetë e webinarit, po i ndiqja këtë. Edhe jep këshilla shumë të vlefshme dhe tani e shoh që pas ka dalë nga zetë do u habita fare. Po ishte shumë e lezetshme. Esther, kush e zgjuan nga gjumi? Ku të zgjuan nga gjumi? O gjemi, mami. O shpëteshë për goqën time sa të mirë të ka mami ty. Kjo është hera e parë që neve ngecëm kështu edhe presim trenin të kaloj. Kaloj edhe tjetri, kështu që t'jemi të sigur që edhe erdhi edhe iku. Wow, it's so nice. It's nice. It's nice. Ja ku është stacioni i trenit tu. Neve erdhëm në shtëpi. Në fakt ka 5 minuta që kemi ardhur. Thjesht sa futëm gjërat brenda. Edhe sot ishte një nga ato ditë që jemi kënaqur pafund. Dolëm, për çfarë dolëm mëngjes? Dolëm që Mario të qetheshe. Unë që të mos rria në shtëpi me Bianca dhe tutohesha çik tek ajo qendra tregtare. Tash tek qendra tregtare voçkël fare që kemi neve këtu, shkova u futa pak te një luk, më pëlqeu një fund jashtë mase shumë. Ishte 20 pound dhe nuk dua ta marr, është fund saten, edhe ishte shumë i lezetshëm dhe më rrinte goxha mirë. Por po shpresoj që të bëhet me uljen për Black Friday që ta blej. Po nuk u bë me ulje, do ta blej prapë sepse më ngeli fiksim. Edhe është nga ato fundat saten që ti mund ta veshësh me një pullover oversize dhe duket prap bukur. Hajde bëjmë një xhiro sepse ishin të hapur ca tip kioskash të vogla, gjërash për Krishtlindje le të themi. Bëm dhe një xhiro, u futëm në ca charity shop, nuk pash asgjë, nuk më pëlqeu asgjë me pak fjalë. Dolëm, pam ca gomer, ca kafshë të vogla dhe Bianca, si çdo gjë tjetër që është e gjallë, çdo krijesë e gjallë që përveç njerëzve, Bianca e ka të merr. Zogj, mace, qen, lop, donkey, pula, çdo lloj gjëje Bianca e ka të merr. Pas asaj e zuri gjumi Biancën. Sa të kënaqur mund të ishim neve dhe thamë ç'o të bëjmë, sa të ikim në shtëpi. Pim një kafe sa zë gjumi, pim një kafe aty te Costa. U kënaqëm shumë me muhabet me Mario. Kishim shumë kohë që nuk pinim një kafe, vetëm unë edhe ai dhe të flisnim të qetë pa pasur Biancën në qendër të vëmendjes.
U zgjua Bianca, ikëm tek Lidl, bëm pazarin, pastaj dolëm bëm një xhiro të vogël ecëm, pastaj morëm ujin tek Tesco, sepse kishim më lehtë ta merrim tek Tesco. Edhe tani sa erdhëm në shtëpi. Duke qenë se unë isha te qendra tregtare dhe kam marrë një 2-3 gjëra, përveç supermarket haul që dua t'ju bëj, thjesht sa për është bërë rutinë tani që tregoj se çfarë blej në markete. Fillimisht dua të them që unë kam blerë këtë çantën tek Boots. Kishin ardhur oferta te Krishtlindjeve, edhe besoj se ishin oferta goxha të mira. Unë këto e mora 24,50. Tani përveç se është çantë, është material kështu, është goxha e lezetshme, ka dhe disa produkte brenda, që unë këto do të jap Marios. Ka këto produktet brenda që janë larje, shplarje. Body spray, qa ka tjetër, bath soap, face wash, hair and body wash. Pra, çanta përveç çantës, që unë e mora për çanta, përveç çantës. ka produkte për ty, zemër brenda. Produkte! Lere se nuk e them. Kishim ngel tot, ose më saktë, mendonim që s'kishim pikën e ujit në shtëpi, dhe sa e nuk gjetëm. E shikon se që prishe. Dhe të rregullon më falni. Shiko, këte janë tuat, Mario. Kujdesa. Gjitha? Kjo është fatura. Po, janë tuat, ato se janë meshkuj. Brenda është kështu. Wow! Ha. Herën, wow. 24,50 pra bëri kjo. E gjitha. Kjo është gjithë. Kurse ajo firma Mario e... Qa është e firma Fcuk? Qa është e... Si thuhet firma Fcuk? Fcuk. është F-C-U-K, jo. Fcuk. Kuk pra. Kuk. Edhe ajo kishte çantën 28. Po ishte më e vogël se kjo dhe mua nuk më pëlqeu, se unë e mora më shumë nga çanta. Do thonë ju pse e do çantën. Sepse shumë e thjesht. Unë në dhjetor kam festën e Krishtlindjeve, edhe puna ime më ka prenotuar hotel për të fjetur. Edhe nuk duhet të marr rroba me vete. Do merrja valixhe me rrota, nuk dua. Kështu që something diçka të thjesht këtu, një çantë me vete. Po pra, janë ofertat e Krishtlindjeve këta. Është fantastoj. Unë vdesë për sapun. Toja që shkoni të Buce sepse keni oferta shumë të mira, qoftë për t'i bërë dhuratë tjerëve, qoftë për t'i marrë për vete. Për shembull, këto produktet mund t'ia vini në një tjetër kuti dikujt t'ia jepni dhuratë dhe mbani çantën vet. Ose the other way around. Kështu bëjnë gjithë supermarketet shqiptare. Çdo herë kur thot 2+1, e shesin një dhe një. Po jap ide, për shembull, mund t'i bëj dhuratë njërit një çantë, tjetrit kështu. Ideja është kursejmë, se nëse bëjmë shumë dhurata për Krishtlindje të bie bombë. Kjo çantë është fantastike, plus që mund ta marrim dhe në avion kur ti ikim Marion në fund vit. Ti e rregull pa ato do marr, çdo më. Fix. Këto që vën këto ngjyrat më vete, un kam ca ngjyra vogla, edhe besoj se më mjaftojnë. Mora dhe bojt bardhë, se përgjithsisht e gjitha ajo telaja duhet lyer. Këto janë fjalët e mia, që unë nuk jam as pak, më njohurit e mia rreth pikturës janë 0. Me aq sa unë kam parë duhet lyhet e gjitha me të bardhë. Por, ata që janë profesionistë dinë më mirë se unë. Thjesht flas kot, po. Kështu që kam marrë këtë të bardhën se më duhet shenjë e madhe, këto e mora te Poundland. Dhe unë kam marrë këtë të bardhën. Që do bjet sot. Edhe këtë për të vënë bojrat këtu. Ku ke bler gjithë këto? Na rope. Ikëre. Nga 1 pound këto, nga 1 pound. Ta tek tregu që shiten fruta perime, morëm këtë tufën me hudra. Edhe rrush. 2 pound është gjithë këtu. Tek Lidl morëm letrat lagura me tepris, se ne jo vetëm që i përdorim, po sigur i hajmë. Nga këto salcicet e thata. O Maria, ke marrë spicy ti këta? Jo. Chili e ke marrë spicy? Po chili, jo spicy. I ka marrë chili do t'jo spicy, si talët kë. Që e ka Mario për makinën, po ma la mua këtu, se Mario pastron shumë. Salcice, do thonë ju pëse more këto salcicet e trasha. Super e thjesht. Pam që ishte një kiosk ati që përbënte hot dogs. Dhe këti zotris tu, që ka veshur rëpë dëshanë për rëjën tashi, i shkoj lën nga goja dhe do blej. Tha shumë 7 pound një shumë buke qofte, buke e salcice, no, do për shtëpi. Edhe morëm 3 pound e gjysëm,
1 pound bageta, u bë me 4 pound. Martoni ju. Se di ata që qa po bën, shpjegoje. Mario po lan vendin, ja. Po lej vendin. Banane. Banana. Banana. Tararara. Burr, se do kisha marrë kaq shumë qep një jetën time se dia, po jo që i morëm. Dhe Mario, si një burr shumë i mirë që është, më solli këtë lule në bukur të Krishtlindjeve. Unë s'kam pas asnjëherë kështu lule Krishtlindjesh. E para sepse neve kishim një shtëpi shumë vogël, ishte shumë e vështirë gjej vend për lule. Dhe e dyta se kishim një shtëpi shumë vogël dhe ishte shumë e vështirë gjej vend për lule. Kështu që yes, jam shumë happy. Bez, cornflakes për Biancën, choco shells për Biancën prap. Ky është një advent kalendar për Biancën, që ta fillojmë me datë 1 dhjetor, edhe ka 24 ditë. Ju e dini që ka advent kalendar që janë 12 ditë para Krishtlindjeve ose 24 ditë. Jemi mëngjesi nga një ditë e re. Sot është e diel dhe jemi duke kërkuar dyqanet për tapet. Domethënë do t'i kërkojmë. Qa do më mami? You wanna go to the car now? Ha mami? You wanna listen some beautiful music? Qa muzike do t'gjoshti? Ka veshu këtë bluzën që kam marrë nga Asos 3 pound. Edhe do dalim një xhiro. Si që thash, do kërkojmë për një tapet. Jemi në kërkim të një tapeti. Hama mami. Një tapeti të thjesht këtu poshtë. Pam të IKEA, kam parë në internet shumë. Dua ta shikoj live, dua ta prek, dua ta kuptoj nëse më pëlqen apo jo. Edhe kaq. Nuk janë zamandoj, ha? S'ka gale, kam tjera këtu. Hello, Babi, shiko si ka marrë gjupin e vet. Babi, where are your shoes, Babi? Let's put your shoes on. Ja ku ke bukë. I lost mine. We're gonna find them. Morning. Edhe kështu. Unë kam vënë krem hidratant dhe krem dielli, sepse çuditërisht në mëngjes kishte shumë Hajde, Babi. Tani unë këtu kam hapur rrobat e gjumit që u lan, se në Angli e sapi s'kemi kuti hapim. Marrem për që ka shumë kjo bluzja. Krahët. Djetë perfekt për atje. Ta shi du të gjemë palë kështu. You gonna fall down, Babi, wait. Të serile. Tani do futemi të bota kalamajve me Marion. Të merë për Biancën, të merë. Qa bëhet këtej më? Kjo është katastrofë. Hajde. Hajde. A që janë këta, po shiko sa ndaj është Pikachuja, është Pikachuja i. Në pa e qa është e? Ajo që ka lartë si në gjitëse. Jo, bishti. Në tonë. Oh, reindeer. Bianca, se qa ka që sa shikon kafsh, fillon e qanë, ka frikë. U këthyem. Bleva këto robe de champerin Biancës, që është shumë i lezetshëm, duket si dhelpër, a Mario? Sepse nuk do ta vesh, vetëm se ka të sytë e macës. Ne shkuam për të bler tapet, nuk kishte, domethënë, vendi që donim, këtu kam varë rrobat për t'i tharë, derisa të blej tharse dhe të bëjmë gati për një vend për tharse, ashtu të jenë. Edhe nejse, ata që jetojnë në Anglit shkretët dhe që s'kan tharse më kuptojnë. Shkuam për të bler tapetin, tek një vend që kishim parë, që e ka pakës më ndryshe se tjerët, le të themi, ishte mbyllur. Që si përfundimi mora online. E mora dhe me 3 vjet garanci. Ditë të them që tapetin e ka zgjedhur Mario me shijet e tia. Të ishte për mua do kisha marrë diçka tjetër. Mirë po Mario ka qef ngjyra, kështu që tapeti është me ngjyra. Edhe kaq do ju them. Do vi nga fillimi i dhjetorit, data 6, 7, një gjë e tillë. Edhe kjo është. Tani unë dhe Mario jemi ullur, por shikojmë këtë serialin ku është ky, në Prime apo Netflix? Prime 007 në Road 3 milion.
Holes, amore. Duke qenë se nuk kemi as edhe një gjë interesante për të bërë në vazhdim, po ju them, ju falenderoj shumë që patë këtë videon time. Kjo do jetë video e fundit përpara një dhjetori që do fillojmë vlogmas. Tani më ka zënë çik frika me këtë vlogmas, po e di që vjet isha më ngarkuar se si vjet, edhe arrita ta bëj, sepse vjet neve kemi qenë duke u transferuar në atë periudhë, edhe arrita ta bëj, por që shpresoj dhe uroj shumë si vjet t'ja dal, të bëj mjaftueshëm video për juve, po normalisht edhe mua, se dhe mua më jep shumë, po shumë kënaqësi kur hedh video dhe marr komente pozitive nga ju. Absolutisht edhe kritikat i marr parasysh që të përmirësohem unë edhe të bëj ato gjëra që juve ju pëlqejnë më shumë. Edhe kaq. Tani ju falenderoj shumë, ju puthim fort edhe kalofshi sa më bukur, bashkë do shihemi me një dhjetor për vlogmas.